Pikërisht mbi këto dokumente të publikuara në MSN, por edhe mbi humbjen e opozitës në zgjedhjet e 25 prillit, do të bisedoj tashmë në studio me kryetarin e Forumit Hyrënor të Partisë Demokratike, njerëz kandidat për deputet, zotin Belind Kılıçi. Faleminderit që jeni në MSN, këtë kënaqësi. Faleminderit për ftesën, kënaqësi ime. Dhe natyrisht dua tani zoti Kılıçi me materialin që sapo ndoqëm, kemi ndjekur pak deklaratën e Partisë Demokratike mbi dokumentat që MSN ka publikuar, që konfirmojnë se në muajt mars dhe prill, qeveria transferoi 40 milion euro në llogaritë e mira familjeve të prekura nga tërmeti. Edhe zoti Bylukbashi thotë se veprimi është një influencë mbi votën e qytetarëve. Pyetja ime është, a keni pasur ju këtë informacion përpara datës së zgjedhjeve, përpara se ne ta bënim publik? Është blerje e votës në mënyrë të drejtë për drejtë, do të thoja unë, dhe ne jemi njoftuar në fakt në javën e fundit, sepse ka patur një fluks të jashtëzakonshëm të disbursimit parave në llogaritë e qytetarëve. Do të them diçka, domethënë ndjesinë time personale për herë të parë kur më than për herë të parë javën e fundit, unë vetë nuk e kam besuar, sepse ishin shifra shumë të mëdha. Dhe kam menduar që mund të jetë një gabim ose nuk është e mundur, se si ka mundësi që nuk u kujtuan këta për 13 muaj, 14 muaj, ti vini në ndihmë familjeve të prekura nga tërmeti. Unë vetë kam denoncuar 10 familje që sot që flasim, mund t'ju marr ju me kamerën tuaj, të shkojmë në shtëpijat e tyre që janë ende pa çati, ende të rënuar nga tërmeti dhe nuk kanë marrë 100 darkë, dëm shpërblim. Arsyeja kryesore në të gjitha familjet ku kanë vajtur ka qenë fakti që nuk janë votues Partisë Socialiste. Ndërkohë që sot me fakte ka vijuar zoti Oert Bylukbashi të provojë se si me qindra mira familje kanë kaluar, janë klasifikuar nga DS1 në DS2, nga DS2 në DS3 e me radh dhe vetëm në javën e fundit janë marrë rreth 9 milion dollar dëmshpërblime. Kjo ka qenë një formë për të blerë votën e qytetarëve dhe për të shantazhuar deri në moment fundit për votën në 25 prill. Unë po e them dhe një herë, kam hyrë në shtëpia që janë të rënuara dhe qytetarët janë pa çati dhe nuk kanë marrë 100 darkë. Ndërkohë janë me 10 rastet që ne i kanë denoncuar dhe ne i kanë referuar dhe po vinë dhe tani po ne i referojnë që nuk kanë asnjë dëmtim në shtëpi, ose janë votues Partisë Socialiste ose janë të lëkundur, i është kërkuar vota dhe janë çuar parat në llogarinë bankare. Zoti Kılıçi, nëse ju jeni njoftuar siç thoni, edhe pse nuk e keni besuar javën e fundit, e keni referuar të dhënë tek Partia Demokratike? Edhe këto dokumenta sigurisht, ne aktualisht ne flasim, ekipi ynë i ekspertëve, i juristëve, por ekipi i Partisë Demokratike që po merret me faktimin e gjithë shkeljeve dhe denoncimin e gjithë parregullsive është duke punuar aktualisht me përpilimin e një dosjeje 8 voluminoze që fakton të gjitha shkeljet në zgjedhjet e 25 prillit. Deformimin e vullnetit qytetarëve, shitblerjen e votës, keni parë komunikimet në grupin e WhatsAppit Partisë Socialiste ditën e djeshme, të publikuara nga zoti Gazmend Bardhi, të cilat janë referuar në SPAK që në datën 12 mos gaboj dhe sot është data 1 maj dhe nuk është bërë asgjë. Përgjigjja që ka marrë zoti Bardhi në rastin fjalë ka qenë që do të vijojmë hetimin mbas datës 30, 5 ditë pas zgjedhjeve, absurde. Ndërkohë që unë vetë kam bërë një kallëzim në SPAK 2 ditë para zgjedhjeve për banditin e tokave në Vaçar për kryetarin e njësisë administrative Gent Myrton dhe asgjë nuk ka ndodhur. Pra, edhe referimet, edhe dëshmitë, edhe denoncimet e qytetarëve, unë si një funksionar publik në këtë rast, si kandidat për deputet, i kam marrë, i kemi çuar në SPAK, asgjë nuk ka ndodhur. Do i bëni pjesë të dosjes që do i çoni në Strasburg, zoti Kılıçi, apo është akoma në proces diskutimi? Patjetër, dhe të gjithë do i çoni në Strasburg në të gjithë kancelaritë europiane, duhet të ndalem këtë diçka, sepse edhe sot më kanë pyetur edhe ditën e djeshme. Për faktin që ambasadë amerikane, departamenti amerikan i shtetit ka uruar procesin zgjedhor. Edhe në 2016 në Dibër u njohën zgjedhjet, dhe në 2017 në Durrës u njohën zgjedhjet, po më pas përmes dosjes 184 dhe 339 u faktua masakra elektorale që ishte bërë në këto dy palzgjedhjet. E njëjta gjë jam i bindur që do të faktohet sërish me prova. Problemi më i madh që ka mund sot, edhe si njëri. Faktojnë shumë gjëra zoti Kılıçi, po kjo nuk ndryshon faktin që ju jeni mbetur në opozitë. Aty dua të dal, këtë një fenomen tjetër që është fenomeni i pandëshkueshmërisë i kësaj reforme të famshme në drejtësi që nuk ka prodhuar ende sot peshkun e parë të madh para drejtësisë. Nuk kemi askënd që mban përgjegjësi. Pra faktohen zyrtarët, faktohen deputetët, ministrat, duke kërcënuar mësuesët, duke kërcënuar administratën publike për vota dhe askush nuk mban përgjegjësi. Dhe fenomeni pandëshkueshmërisë është fenomeni që na ka çuar sot në këtë demokraci totalisht jo funksionale që ne kemi në Shqipëri, ku askush nuk mban përgjegjësi nëse është i veshur me mantelin e pushtetit. Ky është një problem madhor dhe këtë duhet ndrojmë, këtë duhet rrëzojmë.
Me që jemi të kancelerit e huaja, Zoti Kolliçi, për të monitoruar edhe procesin me fondet e rindërtimit, ambasada e Shërbas njoftoi vitin e kaluar krijimin e asaj që u quajt Akademia e Transparencës Amerikano-Shqiptare. Ju si opozit jeni interesuar tek partnerët amerikanë, çfarë po ndodh me këtë akademia, ka qenë funksionale dhe vetë po doja, çfarë masa shmori për të monitoruar me kujdes shpërndarjen e fondeve për procesin e tërmetit? Ne kemi bërë punën tonë independente. Në lidhje me strukturën e ngritur nga ambasada amerikane, sigurisht ata është një organizëm i ngritur prej tyre dhe është nën përgjegjësinë e tyre dhe sigurisht nuk në takon ne të monitorojmë strukturat që ngre ambasada amerikane. Por ne kemi ngritur strukturat tona dhe të gjitha dhe faktimet që po bëhen, edhe dokumentat që dalin janë të gjitha denoncime që i kanë ardhur kandidatëve tan për deputet, strukturave tona drejtuese dhe po bëhen publike dhe do të vijojnë të bëhen publike ditë pas dite. Unë do të nxjerr ditën e nesërme, do të shihni se çfarë kam gjetur. Në atë makinën e famshme që unë kapa 3 ditë para zgjedhjeve në zonën e Vaqarit, që doli me paftyrësinë më të madhe Erjon Veliaj dhe qeveria dhe thanë që ishte iftar, ishin ushqime për iftarin, dhe si ka mundësi që punojnë se komunës ikën me vrap kur ne i ndaluam, me ushqime brenda në makinë dhe gjendeshin dosje që kishin të bëjnë me legalizimet, fotokopje kartash identiteti, ne unë do t'i bëj publike. Problemi është që unë kur e referova në komisariat, shkuam në komisariat dhe u bë manipulimi i provave në prezencë të shefit krimeve. Të shefit krimeve, Islam Hakës, ka qenë aty prezent kur lejoj manipulimin e provave. Shoferi fuste në përgjepa zarfat, që ne i denonconim, unë i kam zjerë me video. I kam referuar në SHKB, i kam quar në drejtorit policisë shtetit, i kam quar kudo, asgjë nuk ndodhë. Ky është problemi, kjo është makineria shtet, me cilën ne jemi përballur në këto zgjedhje. Nuk jemi përballur me një parti politike. Jemi përballur me një makineri, me një parti shtet. Partia ishte e gjitha dhe shteti ishte i gjithë bashkë në fushatë. Unë nuk kam parë ndonjë drejtor të administratës, të paktën se unë kam thënë dhe e rithem prapë, nuk kam patur përballë Belinda Ballukun. Kam patur përballë Ministrinë e Transporteve, Infrastrukturës dhe Energjisë. Kam patur të gjithë drejtorët e varësisë, të cilët në vend të ishin punë duke shërbyer shtetit tonë, se paguhen me taksat tona, kanë qenë në terren duke mbledhur vota për Partinë Socialiste në orarin e punës. Megjithatë, zoti Kolliçi, duhet të thënë që ju jeni një nga emrat më të votuar në Partinë Demokratike si kandidat, por kjo nuk ndryshon faktin që Partia Demokratike i humbi zgjedhjet. A e njihni ju rezultatin, zoti Kolliçi, a është për Partinë Demokratike procesi i mbyllur sot? KQZ-ja ka finalizuar për shumë qarkun e kuksit. KQZ-ja mund të vazhdojë të bëjë punën e saj, KQZ-ja ka ritmin e saj të punës, ne kemi punën tonë. Ne do të vazhdojmë, do të faktojmë para çdo qytetari të gjitha akuzat që kemi bërë gjatë fushatës. Faktimi po, por a njihni rezultatin apo jo, zoti Kolliçi? Unë mbaroj procesi. Të faktojmë, ka një proces ende, ka kohë për të bërë ankimimin, do të bëhet ankimimi për qarqet caktuara. Mos harroni, janë 83.000 vota të pavlefshme, të cilat sigurojnë 6 deri në 7 mandate, të cilat mund të kthejnë komplet përmbys historinë e këtyre zgjedhjeve dhe unë dua të ndalem ke të gjitha fazat që një procesi zgjedhor. Ne jemi ende në fazën e ankimimeve dhe do të bëjmë ankimimet tona. Unë të garantoj diçka. Çdo denoncim që do të vi nga qytetarët, që vijon të vi, çdo denoncim që kemi marrë, ne kemi detyrim ta bëjmë publik dhe do ta bëjmë publik. Pastaj i takon të gjithë organizmave ndërkombëtar, monitoruese dhe qytetarëve shqiptar për të vendosur bashkarisht me ne se si do të jetë historia e këtyre zgjedhjeve. Mandati, ne nuk kemi humbur mandatin për ndryshim, mandati është vjedhur. Për këtë un jam 100% i sigurt dhe nuk kam rreshur së denoncuari në muajin e fundit në faqen time të rrjetit social Facebook dhe në për media të gjithë drejtorët e rilindjes që ishin i kapje me qeze me miell, i kapje me qeze me makarona, i kapje duke shruar rrugë, nuk ishin parë qytetarët e kombinatit, dhe të unazës së rendo një fadron duke shruar rrugë dhe asfalt në 8 vjetë. Befas në 2 javët e fundit, nuk ishte rrugicë në kombinat që nuk i dhe asfalt elektoral. Pra të gjitha këto fenomene kanë deformuar procesin zgjedhor dhe vullnet në qytetarëve, dhe duhet vi momenti që të marrim fund këto fenomene në historinë e zgjedhjeve shqiptare. Nuk duhet ketë më fenomene tilla. Zoti Kolliçi, kur thonin që janë mbjetur zgjedhjet, do të thotë që jeni pro zotit Basha në drejtimin e Partisë Demokratike, apo pavarësisht çfarë ka ndodhur me procesin, fakti që sërish kemi humbje, po zoti Basha duhet të marrë përgjegjësi dhe të largohet? Zoti Basha nuk ka hyrë vetëm në këtë garë. Zoti Basha ka patur një ekip që kam qenë pjesë edhe unë. Unë jam pro një analize të detajuar, një analize të vërtet, një analize që është kirurgjikale, që nis nga, le të themi, Belind Kolliçi i pari si drejtues politik,
çfarë zonash kam mbuluar unë, çfarë targeti kam patur, çfarë rritje i kam sjell Partisë Demokratike dhe çfarë mund bëja më mirë, sepse edhe unë sigurisht mund të kem çeduar diku në fushat, duke vazhduar patjetër ke zoti Basha, ke kryetari i partisë, duke vazhduar ke çdo demokrat që ka patur një rol në fushat. Të gjithë ne kemi qenë ekip. Ktu nuk është përgjegjësi individuale. Ajo që ai shërben Partisë Demokratike, gjykoj unë në këtë moment, është një analizë e vërtetë që do të marrë kohën e saj, duhet të marrë kohën e saj, nëse ne do të duam ta bëjmë të vërtetë dhe duhet bëhet e vërtetë, dhe që do të nxjerr konkluzione dhe përfundime të vërteta që i shërbejnë forcimit Partisë Demokratike. Ne nuk kemi luksin për momentin të humbasim as edhe një demokrat, e jo më të hymë në debate shterp në lidhje me proceset tona të brendshme, që në fund të ditës, brenda muajit korrik, ka një datë caktuar që duhet mbajnë zgjedhjet për kryetarin e Partisë Demokratike për mandatin 4 vjeçar. Kushdo që aspiron të paraqisë platformën, të futet nga ardhë dhe unë do të respektoj verdiktin e demokratëve. Çfarë verdikti do të japin demokratët, baza jonë, antarësia jonë, do të respektohet dhe duhet të respektohet nga gjithë secili prej nesh. Kjo është e rëndësishme. Nga emrat që po qarkullojnë tani, mbështesni ndonjë prej tyre, zoti Kliçi? Së shapur procesi, nuk ka një proces. Është zoti Fatbar Kadilli më shumë se ka. Proces. Nuk ka një ka proces. Ka deklaruar po ashtu është lakuar shumë emri zotit Agron Shehaj. Nuk ka një proces. Që sikurse edhe ju ka marrë goxha vota dhe këtu dua të dal, ju do të ishit një prej kandidatëve? Jo, nuk e kam në ambicien time. Ambicia ime ka qenë për të përfaqësuar qytetarët e Tiranës, për të përfaqësuar të rinjt. Jam kryetari i Forumit Rinor i Partisë Demokratike, kam detyrimin absolut moral për të përfaqësuar jo vetëm ata 11500 qytetarë që më kanë votuar mua në Tiranë, por gjithë të rinjt e strukturës Forumit Rinor në gjithë Shqipërinë. Dhe unë do të bëj punën time për atë çka jam mandatuar. Nuk kam unë qëllim dhe ambicie të futem në këtë garë e cila nuk është hapur. Ju pyesni për një garë që nuk është hapur. Sepse duhet ta hapi zoti Basha dhe ju zoti Kliçi. Nuk ka që ka përfunduar procesin numërimit të votave dhe do të gjitha mediat, të gjithë gazetarët dhe ju jeni drejtuar. Jo, nuk është çështje media, zoti Kliçi. Realisht nuk është çështje media. Është çështje e një kërkese që vjen nga anëtarët të Këshillit Kombëtar. Është një çështje që e ka ngritur vetë kryetari i Këshillit Kombëtar, prandaj edhe ne patjetër vjen pyetja jonë, se nuk janë mediat që përcaktojnë këtë. Jemi realist, patjetër, po të jemi realist. Nuk ka 24 orë që është mbyllur procesi numërimit. Duhet ta kuptojmë çfarë ka ndodhur, duhet bëjmë një analizë dhe nuk mund të japim të gjitha zgjidhjet dhe të gjitha përgjigjet brenda 24 orëve. Prandaj po them, duhet një analizë e cila do duhet kohën e saj që të bëhet e vërtetë, jo shkelësh kohë. Dhe do duhet një proces i cili është transparent, i cili duhet të jetë transparent, i hapur, tërësisht, dhe sigurisht unë jam pro garës në Partinë Demokratike. Unë jam produkti garës në Partinë Demokratike. I një gare të vërtetë. Kështu që pa diskutim jam pro çdo gare, çdo analize dhe çdo procesi i cili është i vërtetë dhe i shërben forcimit Partisë Demokratike. Në cilësinë e kryetarit forumit të rinjve në PD, e keni përcjellë edhe zyrtarisht të kërkesë për analizë zoti Kliçi? Pra janë dhe të rinjtë, janë dhe të rinjtë. Okej. Për sot po ju them diçka. Sepse ju me të drejtë thoni që e kanë deklaruar dhe herë të tjera në dalje të tjera. Po patjetër. Por këtë po ju them. Edhe kërkesa që ka ardhur nga anëtarët e Këshillit Kombëtar publikisht është bërë. Edhe protestat që janë 3 ditë në PD publikisht janë bërë, por nuk shohim le të themi që të dëgjohen këto gjëra. Po e keni gabim, sepse problemi është i tillë, ka prioritete për momentin dhe po e them edhe një herë, në vend unë do doja shumë që të gjithë ata që protestojnë dhe ngrenë zërin, të kishin ardhur bashkë me ne të japin kontribut për denoncimin e gjithë fakteve, për fenomenin e tjetërsimit zgjedhjeve dhe të shitblerjes votës, të vinë dhe të luftojnë bashkë me ne për të provuar dhe faktuar para gjithë qytetarëve gjithë shkeljet që janë bërë gjatë procesit zgjedhor dhe më pas kur do të jetë periudha e procesit zgjedhor brenda partisë, se cilit futet nga, nuk ka pse ka kaq ngut. Pse duhet nxitohemi kaq shpejt? Kam në një pyetje të fundit zoti Kliçi përpara se ta mbyll këtë bisedë. Besoj keni ndjekur deklaratat e zonjës Kryemadhi disa ditë më parë dhe sot u zoti Duka, të cilët të thonë se u gabua me vendimarrjen për djegur mandate dhe për të mos hyrë në zgjedhje vendore. Mendoni dhe ju njësoj? Unë i qëndroj votës sime në Këshillin Kombëtar dhe në kryesinë e Partisë Demokratike të Shqipërisë pro djegjes mandateve në 2019. Ne nuk mund të ishim farsë dhe fasad në atë parlament imbecilësh, turpi, llumi dhe të degeneruar, dhe sigurisht i qëndroj asaj vote që kam hedhur në kryesinë dhe Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. A kemi marrë kosto? A ka patur pasoja? Do të jetë pjesë e analizës dhe duhet të jetë pjesë e analizës. Por unë, si të gjithë ata që sot flasin, kemi votuar të gjithë unison pro djegjes mandateve, se kemi qenë pro daljes nga i parlament që është turpi i demokracisë shqiptare. Dhe që vjen tjetë, sepse akoma është ajo legislatur dhe është e turpshme, se çfarë mban brenda parlamenti aktual.
Faleminderit Zoti Kolliçi që ishit në MSN. Faleminderit ju.